shtimi i kërkesave në rritje të qytetarëve që lëvizin nga periferia e qytetit për në qendër dhe anasjelltas, bëri që pushteti vendor vitet e fundit të plotësonte këtë kërkesë duke licencuar një firmë të autobusave urban. Edhe pse kjo ishte një risi për qytetin ton, u prit mirë dhe u pa se i shërben mjaft e u kursen kohën qytetarve që prisnin të lëviznin me ndonjë makinë apo ta merrnin në këmbë rrugën. Linja e urbanit të qytetit funksionon nga Karbunara në qendër të qytetit e mëtej në Plug dhe Anasjelltas. Ky urban ka zgjidhur mbi të gjitha edhe lëvizje normale të nxënësve të shkollave që vijnë nga periferia në shkollat e qytetit, si dhe largimin për në vend banimin e tyre. Ndonjëherë shikojmë se në linjë funksionojnë dy autobuz, por në shumicën e rasteve një prej tyre. Qytetarët që udhëtojnë në këtë linjë bëjnë vërejtje se nuk respektohet orari i mbërritjes në çdo stacion, madje shtojnë ata ka raste që mund të qëndrosh 40 minuta në një stacion e të mos vijë autobusi. Këtë konstatim punonjësit e justifikojnë me vonesat që vijnë nga qarkullimi i dendur i automjeteve në rrugët e qytetit. Problem ngren ata edhe zënien e stacioneve të autobusave nga mjetet private dhe prerëdhoi urbani do të vonohet për të ardhur në kohë nga stacioni në stacion. Gjithsesi janë autoritetet policore ato që duhet ta zgjidhin këtë problem.